Zyrat e kujdesit ndaj klientit të operatorit të sistemit të shpërndarjes të energjisë elektrike në Durrës janë përfshirë nga flakët. Burimet saktësuan për Adrianet se gjatë orëve të vona të mbrëmjes të enjtes, brenda këtyre mjediseve është konstatuar një vatër zjarri, e cila më pas përfshiu një pjesë të mirë të zyrave. Ngjarja u regjistrua në katin e parë të një pallati 12 katësh në afërsi të portit, ku edhe ushtron veprimtarinë e saj zyra për kujdesin e klientit. Fatmirësisht nga flakët nuk ka asnjë person të lënduar, por janë shkaktuar dëme të konsiderueshme materiale. Ndonë se hetimet janë në vijim, mësohet se ka qenë një shkëndi elektrike në sistemin e kompjuterave të zyrës, ajo që shkaktoi vatrën e parë të zjarrit. Flakët e së cilës janë përhapur mëtej, duke dëmtuar edhe bazën materiale. Me të marrë sinjalizimin nga banorët, dy zjarr fikse ka nisur operacionin në terren për shuarjen e zjarrit, ndërsa policia ka nisur hetimet për rastin. Pas ndërhyrjes së repartit zjarr fikës, situata u normalizua duke eliminuar rrezikun e përhapjes së flakëve.